Mirëmbrëma në Xhiro me Syçin. Sonte sigurisht do të diskutojmë për atë që ka për 10 ditësh që është në qendër të vëmendjes jo vetëm të Shqipërisë, por edhe mediave ndërkombëtare. Sigurisht shqiptarët kanë 1000 arsye për të ngritur protesta, sepse arroganca e pushtetit, korrupsioni, shfaqja e vanitozitetit të korrupsionit të njerëzve, sepse Shqipëria është e vogël, e kemi thënë 100 herë, por në anën tjetër, mlefi i përkthyer në një gjuhë urrëtie, ignorancë, nuk sjell asnjë gjë të mirë. Edhe këtë e kemi të mësuar dhe nga historia, nga ato revolucionet e famshme, prihen koka, por nuk ndërtohet shteti. Dhe ne shqiptarët këtë e kemi vuajtur historikisht ky për riformimin e shtetit shqiptar, që të jemi të sinqert. Ne akoma nuk kemi ngritur një shtet funksional, një shtet me institucione të forta që i shërbejnë shtetit dhe shtetin e së drejtës. Dhe po sillemi në të njëjtën rreth vicioz dhe këto 35 vjet e fundit. A do të ndryshojë kjo protestë këtë gjendje? A ishte e nevojshme kjo protestë? A duhen investimet e huaja? A është kjo protestë për të ruajtur ambientin dhe për të ruajtur natyrën? Për këtë sonte do të diskutojmë me një analist të ftohtë që është edhe i ftuar i emisionit ton, dhe kontributor i emisionit ton, dhe e kemi për nder, Mentor Kikia. Mentor, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Mentor, çfarë po ndodh? Tani ta përmbledhësh me një përgjigje të shkurtër është gati e pamundur, pasi protesta është një ngjarje absolutisht e madhe dhe e rëndësishme në mjedisin ton politik dhe shoqëror. Nuk është nga ato protestat që ndodhin çdo vit, biles mendoj që për nga përmasat dhe shtrirja është protesta e parë që ndodh pas vitit 1997, pasi të gjithat e tjerat kanë qenë përqendruar vetëm në Tiranë dhe kanë qenë kryesisht protesta të shkurtra, përfshihet atë 2013-s për studentët, mbetjet kimike dhe 2017-2018-s ajo e studentëve. Por kjo ka disa specifika që vërtet e bëjnë edhe më të veçantë. Është fakti që protesta nisi fillimisht si një reagim i ambientalistëve, të cilët me të drejtë kërkonin transparencë mbi ato që po ndodhte në një zonë natyrore të mbrojtur, pasi qeveria nuk ishte njoftuar asgjë, s'kishte bërë asnjë konsultim publik, s'kishte bërë asnjë lloj informacioni, dhe vetëm kur u pan kamionët dhe fadromat që ishin duke punuar në një park natyror. Pastaj u bashkuan pronarët që pretendojnë, banorët që pretendojnë pronësinë mbi tokën, dhe doli në skenë historia e gjyqeve që ende vazhdojnë mbi atë sipërfaqe toke. Dhe pra ishte një protestë ku miksuan interesat e një komuniteti të caktuar që pretendonte pronësinë dhe qytetarët që mbështesin ftesën dhe thirrjen e organizatave ambientaliste. Pas skenës së famshme ku një protestues u tërhoi zvarr, protesta mbiu befas në Tiranë. Po them befas jo sepse në Tiranë nuk janë organizuar edhe më parë protesta me karakter mjedisor, por reagimi ishte për mua i papritur. Pjesëmarrja që në ditën e parë, e cila në një farë mënyrë nuk i përgjigjej ndonjë organizimi të paktën publik. Dhe më pas, ajo doli nga Zvërneci, u kthye në Tiranë dhe befas për mua nga një protest për çështjen e pronësisë dhe dimensionin mjedisor, u shndrua në një protestë me karakter dhe natyrë të qartë politike, jo thjesht vetëm sepse aty kërkohet dorëheqja e kryeministrit dhe e qeverisë, por sepse edhe thirrjet dhe mbi gjitha një mbulim që ju bë nga mediat botërore, por ndoshta flasim pak më pas për këtë temë, e shndroi atë në një çështje apo në një protestë që i kaloi shpejt, jo thjesht kufit e Zvërnecit dhe kufit e Tiranës, por kaloi kufit e Shqipërisë dhe kufit e kontinentit. Dhe besoj që kjo e ka bërë
E ka bërë një gjë të pazakont për mjedisin ton politik dhe shoqëror. Shumë dakord. Tash ti kapim një nga një. Vim ke prona. Në gjithë vendet e botës, kushtetutat e botës, ligjet e botës, edhe në ligjet tona, po të kapësh edhe të kohës zogut, edhe të kohës komunizmit. Kënetat, lagunat, bredeti, pyjet, lumi janë pronë shtetërore. Tash ti, si na dalin pronar në lagunën e Zvornecit dhe në gjithë bregdetin që i kanë dalë, nuk po sjell ndonjë gjë të re, por edhe ju e keni të sek më parë, dhe unë edhe të tjerë, krimi më i madh, mendoj unë që është bërë këtij vendi, fillon me ligjin 7501 që nuk e ka bërë Enver Hoxha këtë krim lidhje me pronën, nuk e ka bërë në skuptim them. Ai i çpronsoi pronarët, por nuk i tjetërsoi, i la pronat aty ku ishin me kadastra me të gjitha. Ligji 7501 i dha mundësi klasës politike, dallkaukëve të politikës, dallkaukëve të medias, po deshe, me influencën, me trafikun e influencës mediatike në favor të ligjeve korruptive, abuzive me ligjin 7501, që ta përdorin këtë ligj dhe sot ato janë pasonor dhe na japin dhe mendësi të djathtë. Këtu mund të japin 100 shembuj sa dush. Tash ti, a mendo që një nga arsyet dhe arsyeja më e fortë është që ne po paguajmë ligjin e krimit 7501? Dhe sot pushteti nuk mundet ta shfrytësojë atë sepse i është njoft me ligj. Mentor Kikia, Ilir dhe Maria kanë marrë pronë Zvornec, edhe gjyqtar, ka pronar dhe gjyqtar që ja kanë dhënë mentorit dhe mentori apo Iliri kanë dhënë një pjesë gjyqtarëve. Dhe jemi në këtë katraur dhe qeveria sot dhe nuk mund të shpresojë se thot ai është njoft pronar me ligj. Dhe këto tash na kërkojnë neve, ruajtjen e natyrës. Pronari ja ka shit që është sot ai Artur Sheu, ç'është ai në Florida, ja ka shit këtyre që do të investojnë. Këto që investojnë nuk duhet hyshen sepse ka konflikt. Kanë hyrë dhe jemi në këtë katraure, kanë fjalën që mos luajmë gjithë Pons Pilatin, lajm duhet tash dhe i drejtojmë gishtin. Pa dyshim Edi Rama ka përgjegjësitë e veta dhe ka përgjegjësi për korrupsionin, për arrogancën e pushtetit. Për këtë si do e zgjidhim. Sepse ky sot, ty investimet e huaja nuk do t'i kesh më në Shqipëri, ne nuk mund ta zhvillojmë dot vendin. Investimet e huaja, po të themi në Boston, ku unë jetoj, ka investime kineze që kanë ble gjithë real estate-in, po kjo nuk do të thotë që kanë ble Amerikën. Ato rrinë në Amerikë, investimet. Paret janë në Amerikë, punësimi fillon në Amerikë. Shikoj, çështja e pronave është një nga historitë më dramatike dhe më tragjike të shtetit dhe së pari të shtetësve shqiptarë. Dhe mendoj që do të paguajmë për kohë gjatë për këtë. Pa dyshim, sepse nuk ishte thjesht tjetërsimi. Ai ligj përveç se i coptoi pronën atij që e kishte patur, fillimet post diktaturës, sepse s'po e quaj dot demokraci. Absolutisht, edhe sot nuk jemi në demokraci. Edhe sot nuk jemi në demokraci. U shoqëruan edhe me një fenomen tjetër që ishte fenomeni i lëvizjes kaotike demografike brenda vendit, ku gjithkush shko, gjej tokë të lirë, ngul kasollën, ngul shtëpinë, ngul biznesin, ngul dyqanin, edhe u pushtun toka, u pushtun fusha dhe në fund pas ligjit që ndau pronën për frym, vjen një tjetër ligj që u përpoq të mbyllte një kapitull të zi në raport me respektimin e ligjit në Shqipëri, që ishte ligji i legalizimeve, për të shndruar në pronë të ligjshme atë që ishte zaptuar dhe pushtuar në mënyrë të paligjshme, dhe ju vuka pak me shpresën kësaj historie që të mbyllet një epokë. Por pasojat janë aty. Ato prona aty, dikush i ka fituar
me gjyq përmes falsifikimit letrave, dikush tjetër pretendon që e ka të ndarë me këtë ligjin 7501. Njëri thot ma ka njohë gjykata, tjetrit ja ka njohë hipoteka, dhe është një histori çorap që ndodh në çdo rast kur ka gjyqe pronash, sepse këtu përveç ligjit, përveç historive të tapive të vjetra që përplaseshin me atë që u dha toka me 7501-shin, dhe u bën, njëri kishte me 7501-shin, tjetër vite me tapinë e Zogut, tjetër vite me tapinë e Turkut. Pastaj erdhi ai i funit fare, që ishte i korruptuari. I korruptuari i vuni ferrën të gjithë këtyre të tjerëve, me tapi 7501, me tapi Zogun, me tapi Turku, ai vajti korruptoi hipotekën. Korruptoi gjykatën. E mori në hartë, korruptoi gjykatën, e mori me vendim, dhe pastaj filloi shiste të tjerëve dhe bënte biznes. Pra, e gjithë kjo histori është një histori tipike e një shteti që nuk ka ditur kur të shndrohet në shtet. Dhe për mua, shteti fillon tek respektimi i pronës së shtetasit. Dhe të mendosh tani që më të mira i ka patur kadastrat Perandoria Osmane në këtë vend, se sa ç'mund i kemi ne sot. Po edhe Enver Hoxha i ka pas më të mira, ma. Pra ne edhe Enver Hoxha i ka, jo ta themi këtë, edhe Enver Hoxha thash i sekuestroi pronat, po kadrastat i rujti, pronarët i kishte aty. Kjo histori do mbetet gur në qafë. E njëjta gjë ndodh, lëm Zvërnecin, shkojmë në Velipoj, ku bëhet një tjetër investim. Sërish e njëjta histori, më të mo e njëjta çështje. Banorë që pretendojnë pronësinë mbi tokën, një tjetër që ka qenë drejtor hipoteka që i ka ndalë prona këtij një 300 hektar. Drejtor hipotekës. Ky ja ka shit këtij që po bën investimin, ky i thot atyre që gjujnë me gur sot shkoni e ke ky tjetri, këta kanë hedhur në gjyq. Dhe unë mendoj që kudo ku të ngulësh kazmën në këtë vend, do dalin të tilla histori, sepse 7501-shi bëri edhe këtë coptimi ku secili mori nga i parcel, një cop këtu i cop atje dhe po t'i bashkosh sot nuk gjen do 2 hektar tokë bashk. Ja, e vërtet. Dhe kjo padyshim që e vështirëson çështjen e investimeve të mëdha. Dhe veçanërisht Bregdeti. Bregdeti është një tmerr sepse janë futur në pronësi shkurre, gërgje, shkëmbi, gur që s'kan pas kur pronar se si kanë hyrë kujt në punë asnjëherë. O zotëri, në vitin 1988, unë kam qenë me kinostudën, kemi qenë me xhirime në Ksamil. Dhe Ksamili sot janë dokumentat, ma janë njerëzit që i kanë dokumentat, janë bashkit që i kanë dokumentat, ekzistojnë gjitha. Ksamili nuk ka pas pronar, kanë qenë kullotat lira, që shkojshin këto beleret, këto vriona, si të këto kishin kullota, për nuk kishin pronar. Në 1988, ju duhet ta dini, unë kam qenë, bile s'kalojse me leje kufiret, se kalojse do të me shku në Ksamil, ka pas shtëpiat e këtyre ushtarake, kanë qenë ja pas pallate nga këto tip komunizmit, këto qelpsirat me 4 kate me tulla, dhe kanë qenë disa shtëpia që Ksamili u kriju dhe Enver Hoxha e mori, Ksamilin e krijoi me religion musliman nga Tepelena, nga jugu këtej, për t'i kundërvënd që mos pretendojnë grekët nëse që e kanë minoritet dhe Ksamilin. Ka qenë i pabanum Ksamili. Pra, që bë në 90-ën? Erdhen fiset hune barbarët, nga gjitha anët e Shqipërisë, nga Tepelena, nga Averiu, nga Jugu, nga Korça, nga Dreqi, nga Ibiri, nga ku dush t'i veni emrin, dhe njullën hujt e drujt dhe ndërtun aty, dhe ja legalizun. Dhe sot ti ke ndërtime shumë të bukura në Ksamil, me që është rasti se tash isha kryetari bashkisë, Ksamilit Olti ka bërë një punë shumë të mirë, në lidhje me atë sa mund të bëjmë me strukturën, se tash nuk mund ta prishësh më, nuk mund ta rregullosh më. Po ta shohësh Ksamilin, Sarandën nga lart, është një geto. Dhe këta ambientalistët që pretendojnë, qoftë dhe Jugun, qoftë dhe Borshin, qoftë dhe gjitha, Jalen që po e shkatërrojnë tash. Ku ishin këto ambientalistët? Ku janë këto ambientalistët, lutem ti, që majnë
zhull e pislik e thyn shishet e birës, e hudhin kanoqet e birës, ka ujti ftohtë, i kam fotografu me shkoj ka ujti ftohtë tash. Çfarë respekti kemi ne si popull për natyrën? Pra, a është kjo me gjithmen një ndërgjegje, një zgjim kombëtar për të ruajtur natyrën tonë, apo është për të përdor, sepse jua që po përdoret në këtë protest, mu më shqetëson jo për faktin e protestës, le të bëjë edhe 100.000 vetë protesta, po ignoranca dhe gjua e urrëties, banaliteti që përdoret i gjuhës në këtë protest, është i frikshëm. Duhet kuptojmë një gjë, për të kthyer këtë protesta. Dimensioni mjedisor i protestës nuk është e thënë që duhet të jenë të gjithë të ndërgjegjshëm për mjedisin, ato janë nxitur dhe frymzuar nga grupime më të vogla mjedisore. Megjithatë, unë mendoj që protesta është përtej çështjes së pronësisë, është përtej çështjes së ka 1.000 drejta për të protestuar shqiptarët sot. 1.000 të drejta. Aty janë formime nga më ndryshme, grup mosha nga më ndryshme, mos pretendojmë që aty do jenë marrin pjesë në një konferencë shkencore dhe do flasin me etik. Sado qytetari do të ketë një lloj. Ajo gjuha e urrëties mua nuk më shqetëson për nga çështja e etikës, por më frikson për nga prapaskena. Po pra. Se çfarë mund të ketë më pasiv. Unë mendoj plotësisht tani që protesta nuk është një gjë spontane, nuk është një gjë e pa organizuar. Duke patur parasysh meme, duke patur parasysh menuën e pankartave, kaligrafinë e tjera, duket se ka një mendje që Jo ka dhe një mendje, po ka dhe një investim. Ka dhe para aty. Ka dhe para aty, të gjitha ato parrulla, gjona, libra, drejt. Se kush e shtyn, mbështet e tjera, kjo është një tjetër çështje. Pyetja që bëhet në këtë rast është a është e drejtë një protest dhe në raport me ende atë që është kauza, çështja e investimit apo çështja mjedisore. Unë mendoj që këtu qeveria do të marrë pjesën e vetë të përgjegjësisë për mungesën e transparencës, për mungesën e konsultimit, për nxitimin, për të filluar punë pas bardh letrat e veta akoma e kështu me radhë. Por thash, mendoj që tashmë protesta ka kaluar në dimensionin politik. Tashmë nuk është më për zvërnecin, edhe pse është ky pelikani si e ka ky shpendi simbolika. Flamingo. Edhe pse është flamingo ende flamur i kauzës, protesta nuk është çështje flamingo. Nuk është më çështje flamingoje, protesta është tashmë politike, por më fal që po pres sepse këto që dalin për flamingon, ti shkoj shife zvërnecin sot, njerëz që shkojnë që hudhin plenat e hudhin. Më mirë s'ka lidhje ajo punë. Jo, do të them që kemi lloj hipokrizie, po është politike, kjo është politike. Ai që proteston aty për flamingon, jam i bindur që nuk kanë ai dashuri të madhe për shpendin si shpend. Apo ai që proteston për zvërnecin, nuk është e thënë që s'ka qenë asnjëherë duhet të jesh patjetër nga zvërneci, apo duhet të dashurosh çdo pemë. Të tilla janë, këto kauza janë përfshirë që është çështja adrenaline. Janë të rinjt aty, ka rrëmbyer adrenalina, hiu vetë flamurin shqiptar mbi supe, bërtit ose mirë me qenë shqiptar. Dhe kjo krijon atë lloj frymëzimi dhe të gjithë së bashku krijojnë një lum energjie. Sot kemi një lum energjie që po derdhet në bulevard. Pyetja është çfarë do bëjë kjo energji? Do vëjnë punë në turbinë? Apo thjesht do derdhet dhe do shpërndahet duke shkarkuar në lan derisa të shuhet kjo energji, sepse energjia është. Vjen një moment që shkarkohet bateria. Dhe në fund do mbetet një kujtim që dikur u bë 2026 ndodhi një protestë e madhe etj. Pavarësisht shkëndijës, edhe në Serbi ra një plate aty në stacion. Edhe kjo tërheqja zvarre aty që më fal që po të them, po nuk do të leju. Kush është aty, thonë është çet kastrati, pse duhet të rrethoj me tela me gjema deri në Bregdet, pse duhet sillen ashtu. Është qeveria përgjegjëse për atë, s'ka punë ai që bën pavarësisht arsyes. Pra një gjë shërben si indicie. Dhe në këtë kuadër, pyetja që është çfarë do bëj ky lumi energjisë tani? Do shkoj për të bërë një gjë vërtet të dobishme për këtë vend, sepse të gjithë pranojmë që kemi një kast politike të kalcifikuar, të degraduar, të korruptuar, ndash pushtet, ndash në opozit. Një kast politike që ka 36 vjet, një gjenerat të plot, më shumë se sa një gjenerat. Që nuk ndahet. Do jetë ky fundi i një tranzicioni për të
nisur një kapërcyll të ri, ne si shoqëri, të gjitha këto pyetje, padyshim që nuk marrin dot përgjigje sepse jam i bindur që edhe ata që janë aty nuk është se ka një ide. Dhe ajo që mua më shqetëson është fakti që protesta deri tani ka energji pafund, ka forcë, por nuk ka mendje. Pra nuk ka një objektiv. Çfarë duam të bëjmë? Thjesht është një grup shumë i madh. Ka energji, po. Ka energji, mblidhen, shajnë. Por objektiv nuk kanë. Bërtasin, brohërasin dhe në fund largohen. Ndjehen pronar të qytetit, pronar të rrugës, kjo është liria, pra shijojnë lirin për të bërtitur, për të ecur edhe në mes të bulevardit pa i ndaluar kush. Por çfarë duam të bëjmë? Nuk ka ende. Unë kam mbajtja dy qëndrime publike lidhur me nevojën për t'i vënë një kokë, jo domosdoshmërisht emri i personit apo grupi i personave që e drejtojnë, por për t'i vënë një kokë çfarë kërkon protesta. Nëse fajtor është kasta politike, nëse fajtor është sistemi politik, atëherë duhet shkullur sistemi. Opozita politike nuk ka mundur apo nuk ka dashur, kjo është tjetër gjë, deri tani nuk ka dhënë efekt në këtë drejtim. Dhe nëse kjo energji qytetare shkon pikërisht për të kontribuar në çmontimin e këtij mekanizmi dhe këtij sistemi politik, këtu kërkon mendje dhe këtu duhet formulohet një gjë. Çfarë duhet bërë? Ne bjem dakord. Ka nevojë për të përmirësuar sistemi zgjedhor, për të çliruar zgjedhjet nga fuqia e paras, fuqia e pushtetit, fuqia të fortit, dhe të fitoj kush doj nesër, të futet vendi në hullin e zgjedhjeve normale. Kjo gjë mungon të artikulohet qartësisht. Nëse, e theksoj këtë, nëse nga gjithë kjo protest, përfundimi do tjetë lindje e një partie të re, do tjetë mëkati më i madh dhe gjunahe më i madh, sepse në fund nuk do të arrihet asgjë. Përveç se do të arrihet asgjë, e gjithë kjo energji të shkojë për të regjistruar partinë e 178, do jetë absolutisht e pafalshme për njerëzit që deri tani po e menaxhojnë, sepse thash nuk ka krye, po ka një grup. Po ka një organizim. Do dalim këto orë, do bëjmë këto orë që e menaxhojnë. Por vazhdoj të mendoj që protesta, nëse do të vazhdoj agjendën e vet politike, duhet që këtë agjendë ta ketë publike, sepse në fund do di çfarë them unë? Jo Rama, po dhe mua të më çojë nesër aty pak të rrethin e pushtetit dhe pak të çmendurinë e Ramës për ta mbajtur pushtetin me çdo kusht. Po të vinë ca njerëz që thjesht knojnë bërtasin, shajnë edhe ikin, thënë po mirë, atë punë bëni, çfarë po më prish punë mua? Po. Ka 2 vjet në Serbi. Nuk dorëzohen pushtetarët e fortë, veçanërisht sepse këtu mund thotë dikush që ky e ka humbur moralin. Por në Shqipëri, në politikën shqiptare nuk ka moral, këtë punë kemi sqaruar. Këtë kemi sqaruar edhe përpara, edhe në periodin nuk ka moral. S'ka moral. Trumpi, a ka jo ndërrit gjithë kundër. Absolutisht. Si mund ta bëjmë ne këtë qeverinë që të dorëzohet? Të dorëzohet. Atëherë pra, protesta, mendimin tim, duhet të ketë një agjendë konkrete ku duam të shkojmë. Qeveri teknike apo qeveri tranzitore për zgjedhjet dhe të shkatërrojmë sistemin e caktuar, sistemin aktual elektoral. Në rregull, dakord, një kërkesë. Në zemër të Korçës, një diamant i rrallë shkëlqen në kurorën e trashëgimisë, kulturës dhe serenatave, Villa Ebel. Një vend ku eleganca takon historinë, ku shija bëhet përvojë dhe çdo detaj flet me finesë. Qoftë për një drekë të veçantë, një darkë romantike apo një natë që nuk harrohet kurrë. Nëse vjen në Korçë dhe nuk ndalonte Villa Ebel, ke humbur një pjesë të magjisë së saj. Villa Ebel është një dhe mbetet e vetme. I qëndrojmë kësaj kërkese, si do të arrijmë? Ultimatum qeverisë. Ke kaq ditë kohë, ne na ke këtu ke dera, të transformosh, të japësh dorëheqjen, të krijohet një qeveri teknike me ekspert që të bëjnë këtë punë për të përgatitur vendin për zgjedhje parakoshme. Dhe atëherë merr kuptim protesta si protestë. Tani për tani unë se quaj protestë, se protesta është një institucion zotëri. Padyshim. Na nuk është një turm që ecën ju dalldiset në rrugë edhe ndarë kthehet në shtëpi. Osa qef me qenë shqiptar. Tifozlik, po.
ose qef me qenë Edhe këto shqiptar. parullat folklorike mu më Po ma demonstrohet një lloj. Ose ajo për shembull që kanë dalë tash ti fillon me ambitalizmin, pastaj e kërlan ke politika, pastaj dali me parulla autoktones, dje kishin dalë vëllezërit ton palestinez, don çlidhe ka, pastaj kishin dalë me Che Guevarën, don është një kakofoni. Tani, aty ka për gjithë, pak nga gjitha, por e rëndësishme është tash, nëse protesta është institucion. Ndaj nuk thash kot është energji shoqërore, sepse është përpjek Partia Demokratike 6 muaj rresht me molotove, me mira policë që harxojnë energji dhe forcë për të menaxhu, kjo janë para këto të gjitha. Ore kjo protestë për më ka një të mirë, që çmontoi politikën, domthonë as Partinë Demokratike i thanë largoni se s'ju besoj më. Sa do ta marrin? Po nëse ajo që thatë ju që i tremë mund, nëse këto do të bëjnë një parti që do të jetë partia 178, dhe do të marri pastaj në bisedim me pjesën që i tako. Dhe ne fatkeqësisht në eksperiencën tonë, jo vetëm 36 vjeçare, por edhe 100 vjeçare, kemi ardhur gjithmonë, po flasim historinë e 90-s. 90-ta ja ku arritëm, 97-ta, 2005-ta, domethënë jemi sill në rreth vicioz. Ka dhe gjë tjetër, nëse dikush aty mendon që të gjithë këta që janë në protestë i përkasin një grupimi të caktuar, dhe të gjithë këta do votojnë atë grupimin politik që mund të lindë nga kjo protesta, kanë shumë gabim. 0 vota. Sepse ata që janë atë protestë, ka aty mbështetës Partisë Demokratike, që janë aty për kauzën e vetë që lidhet me Partinë Demokratike. Socialiste që janë mërzit me Ka aty mbështetës Partisë Socialiste që nuk dunë Ramën, por që janë votues PS-s ata. Janë votues PS-s, po. Ka aty nga këta të tjerë që janë me këto partitë e reja, që njëri mbështet thjesht aty ka bashkuar. Por edhe ka një gjë. Në këtë situatë Rama nesër bot shpalli zgjedhjet e reja. Për 3 muaj bëhen zgjedhje, për 45 ditë. Aty që i merr prap, edhe nuk e tha kota i mori 100 vota. Mori 100 mandate. Padyshim që në këtë gjendje që se ti ku do përgatitesh çdo kohë. Që i merr. Pra, ne kemi, mentor, e kam përsërit, kemi rastin e Hungarisë, po ka punu 13 vjet tjetri. Kurse ne e duam mrena, hajde ta përmysim të çdo çfarë vim prap. Ky pra është problemi, sepse nuk është thjesht. Edhe më fal, e vun tash me ligj, e ka propozuar që jo më shumë se 2 mandate një kryeminist. Dorëheqje qeverie dhe bëjmë zgjedhje parakoshme. Jo. Në momentin që ti kërkon dorëheqje, do të kesh të qartë agjendën politike. Çfarë do bëhet pas dorëheqjes qeverisë? A ka agjendë kjo protestë? Deri tani jo. Të paktën publikisht nuk ka, dhe unë ndaj vazhdoj të këmbgul. Nëse nuk do ketë një agjendë publike, protesta do shkoj drejt zbehje, sepse është njerëzore, është normale, nuk mund të rrinë e provun serbët, studentët serbë. Studentët serbë kanë protestuar 1 vit e gjysmë. 2 vjet gati. Janë shkatërruar, janë rrahur, janë bërë 0, sepse nuk u organizuan për ta shndruar protestën në një faktor politik. Thjesht dilin nëpër rrugë, zgjihen me policinë. Teknikisht nuk ke si e detyron sot Ramën të dorëhiqet. Ndoshta ai nuk qeveris më në mënyrë të qetë, por kjo protestë është një faktor i rëndësishëm, është opozitë. Po është opozitë e pa organizuar, kaotike. Nëse dikush apo disa do kenë mend aty që gjithë këtë energji ta mbledhin dhe ta përdorin për një çështje të caktuar, jo më të heqim te ligji, se nuk është punë ligje. Nëse ti vendos të ikë qeveria, ngresh një qeveri tranzitore për të bërë një ligj të ri zgjedhor për të ngritur infrastrukturën për zgjedhje të reja, pastaj hajde në pushtet dhe tregoja vendin këtij ligjit. Se nëse ti do thjesht ligjin në rregull thot Rama, ja shfuqizova ligjin, nuk shpita tash. Kështu që nuk duhet të tregohet në kërkesa kaq modeste. Sepse unë vazhdoj të këmbgul që presioni popullor, presioni qytetar do të ishte i nevojshëm për të çuar përpara ca agjenda politike, të cilat me sa duket, as Rama, as Berisha nuk kanë qef të çojnë përpara. Dhe ky është ligji zgjedhor, reforma zgjedhore, të cilët bëjnë ca marrëveshje të minutës së fundit, bëjnë ca retushime, ca korrigjime dhe nuk shkojnë ke thelbi. Thelbi është të çlirohen zgjedhjet nga aparat e oligarkut që paguan partinë për zgjedhje. Partia mban pushtetin apo vjen pushtet, dhe oligarkut i jep tenderat me 400 milion, me 500 milion dhe ai merr mbrapsht ato para. Apo investitor strategjik. Dhe koston e paguajmë ne. Dhe kur vjen puna për të mbrojtur interesin qytetar përballë këtyre gjërave,
as PS-ja dhe as PD-ja nuk ndjehen. Ndaj, nëse do shkohet drejt kësaj agjende, do duhet që ata ta artikulojnë dhe ta mbrojnë. Mentor, si e spjegon? Thash padyshim ishte akumulu një lloj mlefi, një lloj rreth, dhe me të drejtë. Padyshim. Sepse ta thash arroganca, korrupsioni, percepcioni është, unë përdor gjithmonë një shprehje sikur 10% e vërtetë është mjaft për të qenë shqetësues. Tash do të themi ca gjona. Tash ti si e spjegon? Shkaku jam dakord, shkaku ishte tërheqja e atij. Ajo është shkëndia. Po, që e boni balt edhe kaq. Dhe me të drejtë, shteti, policia arrestoi, i çoi ato mrapa hekura, t'japin përgjigjen se s'kan drejt në syt policëve dhe skandali ishte edhe për policinë dhe është karku zinxhiri policisë. Këtu duhet përgëzu drejtori i përgjithshëm i policisë. Se tash i thonë njerëzit, po pse e bon? Po mirë, më tash mund të ketë dobësi shteti dhe ka dobësi shteti. Dhe jemi vetë ne qytetarët që e vrasim shtetin. Unë shikoj se si sillen qytetarët me policin në rrugë. Nuk ka vend botë të argjysh ti me policin. I thënë policit, kush je ti? Kush je ti është rroba shtetit? Pra, ne vetë për ambientin, ne vetë ndosim ambientin, ne vetë i hedhim plerat kudo, ne vetë hudhim kanoqet, ta thash ke ujt i ftohtë, shkon Njug, shkon Sarand, shko këtu, shko aty, është problem qytetar, nuk është problem jo qytetar, se qytetari nuk e bëhet punë. Është problem i një primitivitetit ton. Ti ne nuk shohim jashtë oborrit ton, nuk kemi respekt për ambientin ton përbashkët. Tash ti, si e spjegon këtë reakcion dhe organizim ndërkombëtar për këtë çështje, ku dhe kanali e Hormuzit doli në plan 2 dhe ul çmimi naftës nga Zvërneci, nga flamingot. Këtë ma spjego ti mua tash. Nuk e di nëse unë e kuptoj që në Amerikë janë zgjedhjet midterm. Në Europë është kjo gjeni që është. A ka bo gabim politik në jashtë me Rama duke u prononcu me Trumpin, duke u bashkangjit me Trumpin dhe me Netanyahu në këtë situatë kur do të hyjë në Europë dhe Europa gjithë është kundër kësaj lëvizje të Netanyahut, kundër Trumpit, vetë Amerika është në procesin është në prag të zgjedhjeve midterm dhe pritet që të marrë Senatin dhe Kongresin Demokratë, domethënë duhet të ne gjithmonë kemi menduar që Shqipëria është qendra e politikës globale dhe se atje në departament shtetit ka një zyrë që sapo zgjohet mjesta që e parë që bëni të shohë çka ka bëva këtu në Shqipëri. Dhe gjithë kemi pranuar që kjo është një idiotësi që ne gjithmonë mendojmë që çfarë thon ata për ne, çfarë bëjnë ata për ne. Por kjo që po ndodh aktualisht, dashje për dashje, mua më ka çuar këtu. Sepse Partia Demokratike organizoi protesta me radhë dhe duhej Molotovi, duhet shkopi gëmës, gazi lotësielës, ato fotot e bukura nga ana gazetareske të dhunës të njerëzve që përlesheshin, që mediat ndërkombëtare të bënin lajm. Pa. Nëse kjo protest që angazhon vetëm ja 100 policë në këta të rrugës fare, që s'kan as shkop game, as i gjë për gjë, thjesht më duhen gjë, fatmirësisht shumë e qetë. 20 gjumin kam, jo në sensin e keq, por që nuk ka konfrontim. Unë mendoj që kjo s'do përbënte lajm askund. Por çfarë ndodhi? Protesta përfshiu menjëherë mediat botërore. Së pari në Shtetet e Bashkuara, dhe janë mediat që njihen si të majtës, si mbështetje të liberale, thënë. Liberale, po nuk ka rëndësi. Ato mbështetje të demokratëve. Jo se përdorin këtë. Apo anti-Trump. Po anti-Trump. Po, nëse për është një frymë e madhe anti-Trump sot në Amerikë. Për referim po i quajmë demokratët majtë dhe republikanët djathtë. Kjo ishte një shenjë që ngjarjet në Shqipëri po përbënin lajm jo sepse thjesht për protestohej për flamingon, por sepse po kërkohej anullimi i projektit të familjes Trump në Shqipëri. Ky ishte magneti i mediave të huaja. Sepse mund bënin lajm edhe për rjollin mediat e huaja, apo jo. Edhe atje ka patur dhonë, ka patur përleshje, ka patur zaptim prone, por
si ranë me në kusht. Të gjitha mediat raportonin, familja Trump dëmton mjedisin, familja Trump shkatron shtëpin e flamingove, familja Trump ka zaptu pronat qytetarëve në Shqipëri. Gjithçka shkonte dhe lidhej me familjen Trump, sepse kjo përbënte lajmin. Në gazetari ka një në teorinë e gazetarisë ka që rëndësia e lajmit varet nga personazhi. Nëse bën aksident dhe vdes një qytetar i zakonshëm është thjesht statistik, nëse ky që vdes është një personazh i njohur, është lajm i madh. Dihet. Pra e gjitha ishte në funksion të kësaj. Dhe këtu dëshmonte interesin e gazetarëve. Por pra për mu nuk mbeti këtu. Interesimi vazhdon edhe tani. Është e habitshme për shkak që Reuters ka qenë 2 ditë live me protestën. Përveç 97-ës s'ka patur, do vazhdoj të i referohem në 97-ës jo thjesht për analogji, por si pik shënimi, s'ka patur interes kaq të madh mediash. Madje ka një batut kështu për ta ekstensionu bisedën, kur vlonjatët në 97-ën ishin çdo ditë shumë me preshëri armësh, lajmet hapeshin me Vlorën. Dhe një ditë CNN-i i kishte hap lajmet me Palestinën dhe Vlora ishte lajmi i dytë. Dhe dalin vlonjatët thotë hajde merrni mitralozin, thosë na futi Palestina, tha doli lajmi i parë, tha ne ngelëm lajmi i dytë. I të gjosët kjo? Ne kemi dalë lajmi i parë tani. Pra, ky lloj interesimi tash nuk e di nëse ka të bëjë me një teori të madhe konspiracioni apo është thjesht sepse familja Trump përbën lajm, por besoj që të paktën në Shtetet e Bashkuara është një mundësi e mirë për ta luftuar politikisht Trumpin. Dhe ky organizimi i protestave të emigracionit, është ka jo që nuk kishte në ngjarje, padyshim thashën shqiptarët kanë 1000 arsye për të ndërtuar protesta. Këtë thash pra, pak më parë, që ishte hera e parë që një protest nga Tirana jo vetëm që interferoi brenda një dite të paktën në 7 qytete, ku ishin protesta për të mos u konsideruar. Ajo Elbasanit ishte goxha e madhe për mënyrën se si ka protestuar ky qytet. E Korçës. Korça u izolu kur u shemb rruga në Librazh, 2 javë. U rrit çmimi i bukës, u bllokuan dyqanet se s'kishte mall etj. U ngritën sa vetë thanë hajde bëjmë një protestë. Edhe në protestë do njësoj 13 veta, nga cilët 4 ishin reporter. Vetëm 7 veta ishin 9 veta ngelën protestues. Kjo për mua ishte një dëshmi e një organizimi që as protesta e studentëve dhe as arme nuk ka pas këtë jehon që i ka kjo protesta. Pastaj, edhe organizimi në vende të tjera nuk dua në mënyrë absolute. Unë jam absolutisht i kënaqur që shqiptarët e kanë ende gjallë nervin e reagimit, qoftë këtu, qoftë në qytete, qoftë në vende të tjera. Dhe ngritja edhe e emigrantëve, të cilët edhe pse jetojnë atje, kanë të lidhur jetën me ekonominë e vendit ku jetojnë, sepse tashmë edhe pse janë shqiptar, ata në fundit ndjehen më shumë shtetas të atij vendi ku janë atje, prap bashkohen me qytetarët këtu për problematikat që kanë. Por mendoj që organizimi nga pas nuk është thjesht dhe vetëm 4-5 njerëz që kanë dalë deri tani në skenë me megafonin, në shpërtej kësaj gjëje. Shkurtimisht, 2 pyetjet e fundit. Si shikon gazetarët, analistët që hypin në tribunat e protestave, sepse ka një ligj ose si mund ta themi ka një standard për gazetari. Është etika. Në Amerikë apo në Europë, në televizionet, serioze, nëse unë jam gazetar i X televizioni apo X gazete, jam reporter apo jam analist dhe hypin tribun në një protest, unë e kam kalu Ilberin dhe nuk kthehem në punë. Ky është standardi. Sigurisht çdo gazetar ka një drejtim politik, ideologjik, por ti nuk mund
të ngjizësh me një protestë momenti që ke një staturë tjetër. Ti mund të shpresh, ato mendimet tuaja për protestën. E kam parasysh çfarë do të Por kjo është një karnavalizëm i medias tonë dhe do të kisha dëshirë, me që je njëri i medias kaq vjet, thoje dy fjalë për këtë media. A ka përgjegjësi kjo media në këtë situatë që jemi ne apo jo? Ai ka përdor këto mediatar, këto gazetar, këto host, moderator, a e kanë përdor fuqinë e tyre mediatike për influencë politike për të përfituar financiarisht dhe pronërisht dhe shpërblim me njërin tjetër, se ti i di më mirë se unë se kush janë gazetarët që janë këtu multimilionerë njësoj si oligarkët. Tash këtë duhet, sepse vetëm të vendosin gishtin, kjo nuk është e drejtë. Media është rrin këmbë me dy shtylla. Ligji, etika. Unë mendoj që etika duhet të jetë edhe me forcë sa ligji, se ligji thjesht e mbron ca parime tjera. Etika nuk është fort e shkruar, por etika është përgjegjësia, përgjegjshmëria dhe profesionalizmi që gazetari ka brenda vetes. Dhe një nga këto është panshmëria në raportim. Gazetari pas kësaj është një qytetar. Po, ai mund të shkojë në protestë, edhe ai është një qytetar, edhe ai duhet punojë 75 vjet për të blerë një apartament, edhe ai duhet jetojë dhe nuk i ka mundësi për të jetuar normalisht dhe ka të drejtë ta shprehë revoltën e tij kundër qeverisë. Por në momentin kur je gazetar, ke detyrimin publik për të mos u pozicionuar, sepse nesër do duhet të raportosh në mënyrë të paanshme, por nëse ti sot ngjitesh maj tribune dhe kap mikrofonin dhe sulmon qeverinë me që gjithë të drejtën tënde. Gjithë drejtën, jam dakord. Nesër ti nuk mundesh që nga i njëjti shesh të bësh një raportim të paanshëm. Por kjo histori duket shumë roz, po ta tregosh kështu sepse thon mediat tona 3 ditët e para nuk e pasqyruan fare protestën dhe kur e pasqyruan mediat ndërkombëtare, atëherë u futën lojë dhe mediat tona për treguar përgjegjshmërinë e medias. Megjithatë për ta mbyllur, mendoj që gazetari do duhet ti mëshoj parimet e veta profesionale dhe etike për të qenë maksimalisht i paanshëm. Nuk ka drejtë të hiki, po në moment që i kaloi Ilberi le të hiki, ai bëhet politikant, bëhet aktivist, bëhet çfarë. Nëse do hipin atë tribunë. Hipin tribuna, vazhdoj aty. Po të them emrat, ti di më mirë, son si sa vlen me i përmend emrat. Tash ti, e fundit. Në gjithë këtë, kjo protestë ka dhe një të mirë që i thot PD-ja jashtë, PS-ja jashtë dhe partitë e vogla i kanë qitë jashtë. A mendon se do të marrin protagonizmin partitë e vogla këtu, si Shehaj, Llapaj, se kanë fillu këtë tash, masi nuk arritën gjithë, dhe është e drejtë dhe çfarë do të arrin, sepse unë mendoj që edhe këto janë po aq përgjegjës sa vetë politika, mënyra si kanë hyrë politik, Shehaj, Llapaj se si nuk arriti do të gjë dhe se si përfundoi me zgjedhjen, me skandalin, me këtë Shabanin e me këta. Don në opinionin tim, këto e kanë humbë besueshmërinë për të besuar këtyre. Ka një gjë, duhet jemi të qartë për një gjë. Aty sot ka entuziazëm. Dhe aty gjithkush mund të japi drejt vetes thotë filanin ta përzojmë edhe nga Shqipëria. Në politik nuk të përjashton askush me mitingje e me protesta. Në politik të fusin dhe të përjashtojnë vetëm me votë. Me votë. Në mënyrë absolute. Rama jo vetëm të japi dorëheqjen, po edhe të hidhet nga dritarja me kokë në trotuar, ai që do hyjë në zyrën e Ramës do hyjë vetëm me votë. Jam dakord. Berisha ikën vetëm me votë. Po. Utën tunta e përjashtuan ata të vetat, e përzun, uri kthy, u bashkuan, u bën u kanë si, u bën me madhe me vogël PD-ja, ai është aty. Dhe qofti madhi, qofti vogli, qofti PS-ja, PD-ja, që nga Qorri deri ke Llapaj kështu me radhë, është vetëm vota që ndan se kush shkon në pushtet. Ja. Por kjo protest nuk është për të përcaktuar kush do qeverisi. Kjo protest deri tani është një mllef qytetar. Po. Që po derdhet në rrugë në formën e sharjeve, mallkimeve, fyrjeve dhe memeve të bukura pikante. Nëse do vazhdoj agjendën për të shndruar një aktor politik, sërish nuk do përcaktoj partinë fituese. Kjo duhet të adresoj atë që thash më parë.
kush është problemi thelbësor. Të rregullojmë ligjin e zgjedhjeve, të krijojmë një fushë barabartë. Atëherë, bujrum zgjedhjet e reja, me ligje të reja, me skema të reja. Nëse fiton prapë PS-ja, bujrum le të fitojë dhe jemi në një tjetër epokë ku është vota e lirë dhe e drejtë. Kaq mund bëj protesta. E fundit, një minutë, a mendon se Rama do t'japi dorëheqjen dhe në qëse Rama nuk heq teknikisht si rrëzon Ramën? Ka 83 mandate, kanë fitu zgjedhjet janë njohur me ndërkombëtare. Në një demokraci normale, unë mendoj dhe shoqëri me kulturë demokratike, atë se kemi ne. Përtej se kush mund të jetë pas protestës. Unë mendoj që Rama është sot në momentet e tij më të këqija politikisht. Me protestat gjithandej dhe me një mbështetje popullore shumë minimale, sepse duam apo s'duam ne, edhe pse është vota tregues, edhe komunikimi në rrjetet sociale na lejon tashmë që ta lexojmë këtë lloj qasjeje. Nuk mendoj që Rama tani për tani e ka opsion tërheqjen. Nëse protesta do shkoj drejt një rrugë ku do qartësoja gjendën politike bashkë me ultimatumin, këtu mund të diskutohet. Nëse do vazhdoj kështu, siç është, Rama do ta hedhë dhe do ta hedhë paq për të mos thënë që do rikthehet edhe më i fuqishëm, nëse protesta do vazhdoj kështu, shëtitje, sharje, britma dhe asgjë tjetër më serioze. Kikia, faleminderit, si gjithmonë kënaqësi me ju. Ky ishte emisioni për sonte.